Do të rikthehet në teatrin Migjeni, koncerti ishtë ndruar në tradit Prandverë me Kangë, teksa data e zhvillimit të ti do tjetë prak fundjava 12 maj duke nisur nga ora 19:00. Për të folur rreth detajeve të zhvillimit të koncertit, u organizua takimi me mediat ku pjesë e tij ishin drejtuesja e teatrit Migjeni Rita Xheka, drejtori artistik Mjeshtri Ilir Zoga, moderatorja e spektaklit aktoria Raimunda Marku, si dhe disa nga protagonistët që pritet të jenë në këtë organizim. Ditët e shfaqjeve në teatrin Migjeni janë gjithmonë ditë festet, por kur vjen fjala për me ba një koncert pranverë me Kangë, është festë e tanë Shkodranëve, pa asnjë diskutim. Ne e kena pak të vonë, sepse kena pas shumë njëshën këtë sezon artistik, e kena me datën 12, në orën 19, pra në orën 7 mas dite, sepse menume kështu se edhe pranvera po hek pak sa keq me ardhë Shkodër, vazhdoj me mërdit, edhe pse jena gati në fund të në gjysë të majit, kështu që ne do të njekim vetëm një natë, sepse e kena pat arsyshme me e myllë me një natë për arsy të zgjadhjeve, të anaxhanëve që gjithë e dim. Timjet do t'i rikthejnë edhe herë një koncertit, jo festival, jo me Kangë të Reja dhe jo me Çmime, pra është një koncert si që ka kanë tradit gjithmonë pranverë me Kangë, është menu në formën e edhe dueteve, të bashkëpunimeve të dueteve, por edhe solistike. Janë përzgjedhur një numër i mirë këngëtarësh, që tashmë ka dalë edhe postri, reklama dhe gjithse cili që është i interesuar mund t'i shohin edhe kush janë pjesëmarrësit këngëtarët. Si gjithmonë edhe si vite tjera ndërtohet, siç tha dhe drejtoresha, mi bazën e një koncertit fest, që e mirë presim ardhjen i pranverës me një fest me Kangë, me zanat kuptohet më të mirë të Shkodrës, qytetit tonë. Do të jetë një koncert mjaft i bukur, që do ta zbukuroj dhe më shumë këtë pranverë. Pranverë me Kangë, sikurse është edhe vetë titulli. Këtu janë këngëtarët më të mirë të qytetit, janë të rinj të mrekullueshëm që kanë eksperiencë, por edhe më të ri, edhe deri te këngëtarët më të vogla, që sigurisht do të kenë një perspektivë shumë të mirë në të ardhmen. Pjesë e koncertit pranverë me Kangë do të jenë disa nga artistët më të mirë shkodranë.